Kryetari i qendrës burimore për personat të zhdukur, Bajram Çerkini, ka bërë të ditur se në takimin me Serbin, kur të bisedohet për të zhdukurit, pjesë të takimi do jenë edhe familjarët. Edhe pak ditë në kanë metën se në andë të kemë një takim edhe më vëqici. Qësh në ka thirë prezidenti kofës, edhe kemi biseduhe dhe kemi qitë hollë tonë, qashtu dhe të kena në bëvrat me uqicin. Ndërsa si pas Çerkinit, pala serbe po bën lojtë të madhe saj përket lokacioneve që janë në Serbi. Saj përket në pjesën e Serbis e bën lojnë dhe Serbia. Pse e bën lojnë? Për unë të thëmë hopta si familjar edhe këqyrë me përfitu materialisht prej asojnë që ka kanë bërë. Ma fështiru konë, mi caftu njerëzit, mi qunë 300-400 km lërë pikturit. Çerkini tha se faji është tek politikanët e lartë, e sa ata nuk po lejojnë që procesit të ecë për para për shkak se duhet të japin përgjigje pasaj, dërsa përfaqësuesi i familjarëve të pagjeturve serb, Milorad Trifonović, tha se të gjithë janë bashkuar për të kërkuar zbardhjen e fatit të zhdukurve nga lufta e fundit, dhe sipas tij, mbështetjen më të madhe e kanë pasur nga presidenti i shtetit serb.